Shikues nderuar, përshëndetje dhe mirë se erdhët në emisionin tonë të sotëm, Shëndeti në fokus. Sot do të ndalemi në një fushë tjetër, e cila po themi është herë e parë që e trajtojmë në emisionin tonë. Do të ndalemi tek sëmundjet reumatizmale. Konkretisht do të flasim për artritin dhe artritin reumatoid. Para se të kalojmë të ftuarin, ndjekim insertin dhe rikthehemi. Endja, skuqja dhe dhimbja e kyçeve janë shenjat kryesore që tregojnë për inflamacionin e kyçeve apo siç njihen ndryshe artriteve. Një ndër shkaqet e rëndësishme të artritit është ai reumatoid, një sëmundje reumatizmale autoimune, në të cilën sistemi imunitar, i cili mbron trupin nga infeksionet, lufton indet e vet organizmit për arsye ende të paqarta, duke prekur kështu kyçet, por jo vetëm. Ai gjithashtu mund të prekë dhe organe të tjera, si syt, lëkurën, mushkërit, zemrën, veshkat e të tjerë. Prandaj konsiderohet sëmundje shumë organore. Artriti reumatoid fillon midis moshës 30 dhe 50 vjeç, por mund të shfaqet edhe në mosha më të reja, ku gratë preken rreth 3 herë më shpesh se burrat. Prek rreth 1% të popullatës së përgjithshme. Megjithatë, tek të rriturit që kanë familjar apo të afër me këtë sëmundje, incidenca është më e lartë. Ashtu si artritet e tjera, ai paraqitet me endje, skuqje dhe dhimbje të kyçeve, por fillon veçanërisht te kyçet e vogla të duarve, këmbëve dhe gjunjëve, por nuk përjashtohen as kyçet e tjera. Sa më herët të fillojë mjekimi e artritit reumatoid, aq më të mira janë rezultatet për pacientin. Mjekimi i tyre synon të qetësojë dhimbjen dhe të ulë endjen e kyçeve, si dhe të parandalojë komplikimet në organet e tjera. Ushtrimet e moderuara fizike, si ecja, ngjitja e shkallëve e të tjerë, rrisin forcën e muskujve duke ulur tensionin mbi kyçet. Mjekimi i artritit reumatoid mund të zgjasë në kohë, prandaj këshillimi me mjekun reumatolog dhe ndjekja e vazhdueshme është shumë e rëndësishme për të shmangur efektet anësore që mund të vinë nga mjekimi, por edhe për të mbajtur nën kontroll atë. Atëherë kam kënaqësinë të prezantoj të ftuarin e sotëm, mjekun specialist reumatolog pranë Qendrës Spitalore Universitare Nën Tereza dhe njëkohësisht pedagog pranë Universitetit Mjekësisë, doktor Ervin Rapushi. Doktor, përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Doktor, ta nisim këtë bisedë, fillimisht ndalemi pak po themi tek gama e gjerë sëmundjeve reumatizmale. Çfarë janë sëmundjet reumatizmale dhe çfarë pozita apo vendi zë artriti reumatoid? Kur flasim për sëmundje reumatizmale, do të kemi konceptin që bëhet fjalë për sëmundje sistemike, që janë sëmundje gjithëpërfshirëse. Bëhet fjalë për patologji autoimune, në të cilën sistemi imun i trupit, në momente të caktuara, në situata të caktuara, atakon indet e organeve dhe shkakton këto lloj sëmundjesh. Janë një gamë shumë e gjerë. Zakonisht kur flasim për sëmundje reumatizmale, shumica e popullatës dhe shumica e njerëzve nuk kuptojnë thjesht që bëhet fjalë për patologji që kapin pjesën e kockave, pjesën e kyçeve dhe nuk shkojnë. Nuk shkojnë për tej. Bëhet fjalë aktualisht për prekje autoimune të trurit, bëhet fjalë për prekje autoimune të retinës, të bashkëlidhur me sëmundje sistemike dhe autoimune reumatizmale, sepse janë ato që quhen sëmundjet autoimune organ specifike që trajtojnë specialitetet e tjera. Kur flasim për sëmundje reumatizmale të mirëfillt autoimune, janë ato patologji të cilët nuk takojnë vetëm pjesën muskuloskeletike, por dalin dhe jashtë tyre, përtej tyre në atakimin e organeve. Artriti reumatoid është nga patologjitë e cila pavarësisht se incidencën e ka 1 deri në 3% të popullatës, nuk është se ka një studim mirëfillt përpara se sa është incidenca e kësaj patologjie në Shqipëri dhe në Kosovë. Në të vërtetë ka studime të mirëfillta për zona të caktuara, por nëse do të ndalim pjesës e Evropës lindore ku ne jemi dhe Ballkanit, shkon 1 deri në 3%. Është nga patologjitë më të shpeshta, të themi, pas osteoartritit dhe osteoporozës, e cila vendoset në patologjitë autoimune reumatizmale. Po, përmendet në hyrje, doktor, që sëmundjet reumatizmale, po themi, janë sëmundje autoimune dhe sistemike, pra që prekin gjithë organizmat ose dhe mund të jenë në organ specifike. Konkretisht, artriti reumatoid, po themi, si shfaqet, është shfaqet, po themi, në mënyrë të menjëhershme apo zhvillohet gradualisht? Në vërtet, artriti ka jetën e vetë. Pra, asnjë nuk nxitojemi që një patologji ne vetë ta quajmë artritike. Mund të jetë shfaqja e parë e një patologjie tjetër e cila nuk është reumatizmale.
E vërteta është në rastin e artritit reumatoid që në kriteret kur përcaktohet ose nëse një pacient ne do ta klasifikojmë si një pacient i cili ka një patologji reumatizmale, e para do të nisemi nga një artikulacion i prekur, i cili është një artikulacion i cili është inflamuar, që ka sinovit, pra ka trashje të sipër artikulacionit, dhe nëse nuk ka një patologji tjetër që mund ta shpjegojë këtë artikulacion, dëmtimin e artikulacionit që mund të jetë një gut, një sëmundje që nuk eliminon këtë organizmi kripra dhe grumbullojnë këtë kyç, ose nuk është dëmtuar traumatik apo nuk është me origjinë infeksioze, dhe nëse simptomatologjia e këtij artikulacioni zgjat mbi 6 javë, pra klinika e këtij artikulacioni të rinj të rrëdhimshëm gjithçka inflamicion zgjat mbi 6 javë, atëherë klasifikohet si një artikulacion me sinovit që është probabel për artrit reumatoid. Për shkak se post kësaj do të përmbushet disa kritere të tjera që ky pacient që klasifikohet dhe që thuhet që ju vuani me artritin reumatoid. Pra kriteri i parë është kriteri që duhet jetë një sinovit i një artikulacioni klinikisht i dukshëm dhe që nuk shpjegohet me patologji tjetër dhe të jetë mbi 6 javë të persistojë. Po. Ju në fakt i preket pak sa i përket po themi simptomatikës. Cilat janë disa prej shenjave po themi që i paraprin ose që shfaqen në momentet e para të kur ne flasim për artritin reumatoid, i thash që në fillim bëhet fjalë për një patologji sistemike. Dhe gjithmonë duhet që ta kuptojmë që ndahet në dy pjesë klinike, atë që quhet pjesa e klinikës së prekjes artikulare dhe pjesa e prekjes ekstraartikulare. Mandej, për arsye didaktike dhe për klasifikimin klinik, ndahet edhe në varësi të artikulacionit të prekur, në varësi edhe të moshës, apo dhe shenjave të tjera që janë të lidhura kryesisht me format e veçanta të artritit reumatoid. Zakonisht, artriti reumatoid fillon në mënyrë klasike me prekjen e artikulacioneve të vogla, kryesisht të interfalangalëve proksimal. Këto janë pjesët e kyçeve që mund të jenë të prekura. Pra fillimisht mund të themi që preken e vogla të duarve, por nuk do të thotë kjo. Që preken në mënyrë ekskluzive vetëm këto. Klinikisht tash prekja e artikulacioneve të vogla me një ngurcim mëngjesor i cili shkon nga 30 deri në 45 minuta, shumë rrallë mund të shkojë deri në 10 minuta, dhe në këtë pikë duhet të ndalen pak sepse shpeshherë duhet diferencohet. Nëse pacienti kur referon për ngrirje, për ngurtësim të artikulacioneve apo referon për parestezi. Nganjëherë mund të kenë probleme të cilët janë sindroma për shembull të kanalit karpal, që jep ngushtim të entrapën të nervit ulnar. Në këtë rast mund të provokojnë simptoma të ngjashme me artritin reumatoid, e cila nuk është e njëjta gjë. Prandaj gjithmonë duhet të ndarë dhe gjithmonë mjeku klinicist është ai që ndan që kemi një ngurcim apo një parestezi, e cila më vonë mund të jetë e zgjatur dhe po mund të provokojë dhimbje artikulare. Po. Prandaj më fal, te pjesa e prekjes artikulare është për vetëm artikulacione të vogla, por prek të artikulacione të mëdha. Por kjo është e lidhur kryesisht me moshën. Kryesisht në moshat e vogla shoqërohet me prekjet e artikulacioneve të mëdha, siç është ai i gjurit, i talocruralit, i coxofemoralit. Në format senile është parë që është prekja e artikulacioneve të mëdha dhe mund të jenë monoartikular për vetëm një artikulacion. Po. Sa i përket po themi shfaqjes, preken më tepër meshkujt apo femrat, si është kjo diferencimi? Fatkeqësisht mund bizotron kryesisht e seksi femër, raporti është diku 3-1, por kjo varet në vende të ndryshme. Është e lidhur kjo kryesisht me faktorin që ka ose me nxitjen që jep estrogeni në lidhje me sistemin imun dhe që provokon zhvillimin e artritit reumatoid. Po. Përmendet pak më lart doktor krahas po themi ngurësimit mëngjesor edhe dhimbjes skuqes, sigurisht pjesa e inflamacionit të kyçeve. Ka po themi shenja apo simptomatika të përgjithshme që mund po themi të lidhen ose mund të jenë komplikacione ose të shoqëruar me është një simptomatologji e cila i dedikohet kryesisht lojës të citokinave inflamatore që hidhen në qarkullim, që fillojnë me një temperaturë që mund të jetë subfebrile, në disa raste për shembull moshat e vogla mund të jetë temperaturë febrile ose në format veçanta siç është artriti reumatoid mund të jetë temperaturë e zgjatur të shoqëruar me eritema, jep një lodhje muskulare të shprehur, pra pacienti kur ngrihet mëngjes nga gjumi nuk ka vetëm atë ngurësim mëngjesor, por ka edhe një lojë të përgjithshme që persiston gjatë gjithë ditës, atë temperaturën e beft që mundon gjatë gjithë kohës. Dhe këto janë ato të cilët më pas drejtohen te mjeku, më shpesh më fillimisht kur kanë temperaturën do të drejtohen tek mjeku infeksionist ose tek mjeku reumatolog. Atje për fakt këtej duhet ta pranojmë këtë gjë. Doktor, sa i përket po themi diagnostikimit, në cilat raste po themi një pacient apo një person i cili është i shëndosh, por po themi vuan apo ka këto shqetësime, duhet të drejtohet tek mjeku. Po themi mjeku reumatolog konkretisht.
Për sa kohë një pacient që ka dhimbje artikulare, dhe këto dhimbje artikulare thash persistojnë mbi 6 javë, duhet i drejtohet një mjeku reumatolog. Qoftë një mjeku të familje, sepse kriteret nuk janë fort të vështira për tu zbatuar. I drejtohet mjekut, qoftë reumatolog ose mjeku të familjes, pastaj ose reumatologu e diferencon këtë lloj sinoviti i cili është sinovit reumatoid apo jo. Mandej një sër testesh laboratorike të cilat bëhen, duke filluar që nga hemograma me eritrosedimenti, testet e inflamacionit, PCR-ja, faktori reumatoid i cili jo detyrimisht do ta theksoj këtë që del pozitiv. Prezenca e faktorit pozitiv duhet të kuptoj dy gjëra, që tregon që ka një sëmundje që është seropozitive dhe agresiviteti mund të jetë më i lartë, por me kalimin e moshës, ku sistemi imun fillon dhe çedon, faktori mund të jetë vetë pozitiv dhe kjo nuk do të thotë që pacienti është me artrit reumatoid, duhet ta theksojmë dhe këtë. Mandej ka teste më specifike, siç është anti-CCP-ja, anti-citrullinitetit peptid, i cili tregon për shkallën e kriteri aktivitetit të artritit. Mandej janë një sër ekzaminimesh të tjera që bëhen duke filluar interferenca proteina për të parë proteinet e fazë akute, fibrinogjeni i cili jo gjithmonë dhe ky del i rritur. Tashmë është një test pak a shumë i dal jashtë mode për patologjitë autoimune, sepse çedon për përcaktimin e aktivitetit të sëmundjes. Mandej janë ekzaminimet imazherike, radiografia vërtet është pak e vonë për të kapur ndryshimet radiologjike që dalin, por që në një ekografi që bëhet një ultrason mund të arrihet që të kapet sinoviti, sidomos kur bëhet fjalë për artikulacione të mëdha ose të themi dhe bërja rezonancë magnetike në forma të cilat janë të paqarta, është determinuese për vendosur diagnozën e artritit reumatoid. Po. Doktor Kras, po themi ekzaminimit klinik të pacientit dhe sigurisht gamës së gjerë laboratorike siç e përmendët edhe ju, ka po themi shanse që artriti reumatoid po themi të mos zbulohet ose ndoshta të ngatrohet me një patologji tjetër që prek kyçet? Këtu qëndron pjesa e sharmit të mjekut reumatolog, që në momentin e diagnostikimit që ti thuash vërtet je me artrit reumatoid. Në këtë pikë mund të ndalim në dy pjesë. E para në bërjen e asaj quhet diagnoza diferenciale. Në dyta në atë që mund t'i themi është të diferencosh format e artritit reumatoid, dhe e treta është pjesa e provës që bëhet, prova terapeutike. Ekziston ajo që quhet në reumatologji ideja e sinovitit të hershëm. Sinoviti i hershëm është faza në cilën sinovja sapo ka filluar të proliferojë. Dhe kjo fazë është fazë që mund të jetë një sinovit infiltruar, një limfom mund të fillojë në këtë rast, dhe të marrë karakteristika një artriti reumatoid. Është një sëmundje e cila është borelioza që ti mund të kesh kaluar shumë kohë parë dhe të japi jetën zhvillimit një artriti reumatoid, por mund të bësh një mbi-infeksion sekondar dhe në këtë rast e ke shumë të vështirë për ta ndarë. Mandej thash janë format e artritit reumatoid të cilët shpeshherë janë shumë bruske. Për shembull mund të flasim një formë e artritit siç është artriti panodromik, e cila është forma e cila prek kryesisht artikulacione të mëdha dhe nuk ka atë ngurësim mëngjesor, por nuk ka sinovitin karakteristik të artritit reumatoid. Ose mund të flasim format e artritit reumatoid juvenil, i cili mund filloj dhe mund të manifestoj me shenjat e një gjendje febrile të zgjatur, e cila shoqërohet me poliartralgji, me dhimbje kyçesh, të cila nuk determinohet nga mjekimi antibiotik dhe pastaj kur fillohet mjekimi me glukortikoid apo imunosupresor, pacienti reagon temperatura dhe pacienti qetësohet. Janë forma të cilët nuk paraqesin fare sinovite, thjesht paraqesin poliartralgjira që shpeshherë janë goxha sfidë për të diagnostikuar, ose në rastet mund të themi te pjesa e kësaj sinovitit të hershëm, në të cilën pacienti vërtet vjen në 6 javë me simptoma, por nuk ka një sendiment, nuk ka një PCR të rritur, një CCP e cila është negative. Dhe në këtë rast bëhet prova terapeutike për të parë se si reagon kundrejt mjekimit me antimalarik, me antiinflamator, me glukortikoid, dhe më pas një moment të dytë pas 2 muajsh vlerësohet. Vlerësohet, po. Ju tashmë e preket pak pjesën e terapisë, doktor. Në pas diagnostikimit, po themi cilat janë hapat, po themi terapeutik që ndiqen deri në fillimin e terapisë dhe si vijon, po themi është terapi që zgjat, është me seanca ndoshta si procedurë. Terapia është terapi e zgjatur. Përsa i përket pjesës së mjekimit ndahet në dy pjesë. E para është mjekimi që është mjekimi me barna ndihmëse dhe e dyta është mjekimi me barnat që janë trajtuese ose ato që janë modifikuesit e sëmundjes. Gjithmonë flasim për format e para, të cilët janë forma vetëm me prekje artikulare, pa prekje organore. Sepse edhe trajtimi qëndron në themel të pjesës edhe çfarë ka prekur artriti ose çfarë sëmundje shoqëruese ka. Nëse pacienti vjen edhe paraqet thjesht prekje artikulare pas një lloj prekje tjetër, atëherë i
vetmi bazë mjekimit që ka ngelur prej shumë vitesh që ngelet sot i suksesshëm në trajtim me artritin reumatoid është metotroksati. Metotroksati është antifolinik i sintezës, i cili merret një herë në javë, përdoret sepse shumica e pacientëve ngurojnë kur i jep të recetë metotroksat, sepse lexojnë që është antikancerogen. Nëse për kancerin përdoret me doza shumë të larta, në reumatologji për mjekimin e artritit përdoret nga 7.5 deri në 15 mg maksimumi. Është mjekim më i suksesshëm i cili arrin që të bëj apoptozën e ftinovinociteve dhe të bëj një apoptozë për një vdekje qelizore të qelizore të sinovjes, të cipës së artikulacionit, i cili bën mjekimin dhe shërimin e sëmundjes. Metotroksati indikohet në gjithë ata pacientë të cilët paradiagnostikojnë me artritin reumatoid dhe që nuk paraqesin patologji të tjera, sepse në rast se pacienti paraqet një fibrozë pulmonare ose është duhanpirës me dëmtime bronkiektazie, atëherë metotroksati ka si efekt ansor të tij vetë fibrozën pulmonare dhe në një moment caktuar mund ta nxjisë më shumë, prandaj në këtë formë është më i kufizuar. Mandej përveç metotroksatit në mjekimin e sëmundjes ka edhe grupe të tjera. Është azatioprina në disa raste kur ka intolerancë kundër metotroksatit mund të përdoret ose ciklosporina, në shumë studime është përdorur kryesisht në artritin reumatoid juvenil ose në format e artritit të cilët janë të paqarta. Mandej si preparate ndihmëse mund të përmendim glukortikoidët. Glukortikoidët sot në botë kanë zbehur atë mënyrën e mjekimit ose përdorimit në pacientët që janë me artrit reumatoid për shkak të efekteve ansore që kanë. Por ama në format të cilët janë, siç është morbustil, të cili është forma e artritit që thash me dhimbje artikulare, temperaturë të lartë dhe me eritema, janë skema e parë e mjekimit dhe me doza shumë të larta, ose në artritin reumatoid juvenil janë goxha të indikuar si përdorim. Kurse përsa i përket të moshave të cilët janë mosha të themi e mesme ose në artritin reumatoid të adultëve, mjekimi glukortikoid bëhet me dozë minimale, thjesht sa t'i lejohet kohë që të fillojë metotroksati. Kurse antiinflamatorët janë goxha të përdorshëm dhe këta, por kryesisht përdoren derisa të filloj domethënë veprimi metotroksati ose në fazat poliartritike të artritit reumatoid. Mësa pas të moshat e mëdha për shkak të riskut që kanë dëmtimet ulceroze apo për shkak të krizave hipertensive që mund të bëjnë, nuk është se janë të përdorshëm. Në shumë vende të botës aplikohet përdorimi i antidolorantëve, të cilët përdoren analgjezikëve, të cilët japin mundësi që të qetësohet pjesa neuromuskulare, të qetësohen disi shenjat e artritit derisa metotroksati të fillojë efikasitetin e plot. Dhe në format të cilët në mjekim format të artritit që paraqesin aktivitet ku metotroksati nuk ka bërë efikasitet, kalojmë në ato që quhen preparatet biologjike, që janë skemat moderne të mjekimit, që janë duke filluar nga frenusit e anti-TNF-alfës, që janë cytokinat inflamatore, në frenusin e interleukinës 1, në frenusin e interleukinës 6, pastaj kemi edhe frenuset e limfociteve qarkulluese, për shembull përdoret rituximab në format e artritit reumatoid, i cili ka veprim specifik duke goditur qelizat imune, duke shkatruar ose ulur imunitetin dhe japin ofrojnë një mundësi më shumë metotroksatit, i cili të veprojë dhe të mjekojë artritin reumatoid. Doktor, përmendet pak më lart, po themi që artriti reumatoid, po themi krahas prekjes artikulare ka edhe prekjen sistemike. Ku qëndron kjo dhe si është, po themi, protokolli i trajtimit? Atëherë, artriti reumatoid prek çdo një dhe çdo organ të organizmit, në forma që janë me aktivitet të lartë dhe sa më i ri të jetë pacienti në moshë, risku për prekje organore është shumë i madh. Ky risk shifet në dy këndvështrime. Para është në vetë e curia në etiopatogenezën e artritit që prek organet, por njëkohësisht edhe nga efektet e mjekimit të cilit ne ta shohim. Vazhdojnë. E para, nëse e fillojmë domethënë komplet trupin, atëherë artriti reumatoid prek sklerën dhe provokon episklerit dhe mund të çojë deri në dëmtim të saj në nervim, po, është karakteristik. Shumë rrallë mund të shoqërohet në vaskulit cerebral, por që njihen format të shoqërimit me vaskulit cerebral, mund të shoqërohet shumë shpesh me prekje të artikulacionit atlanto-occipital, i cili mund të çojë ose me atlanto-aksial, mund të çojë edhe në paralizë, mund të shoqërohet me prekje të mushkërisë, dhe shoqërohet edhe në këtë rast mund të provokoj fibrozë pulmonare, që thash më sipër që dhe mund të nxitet më shumë kjo dhe nga mjekimi me metotroksat. Mandej mund të shoqërohet në prekje të zemrës, zakonisht shoqërohet me një perikardit, sasi minimale që ngelet dhe në forma shumë të veçanta mund të lokalizohen nyjet reumatoide që në brenda miokardit, që mund të shoqërohen pastaj me ndryshim të kontraktilitetit të zemrës, shumë pak mundësia me miokardit dhe me mioperikardit shumë i pakët, edhe me endokarditi kryesisht mund të jetë si një pasojë sekondare nga infeksionet që mund shkaktojnë nga rënja e imunitetit se nga prekja drejt për drejt.
Preket veshka me 2 mënyra, më saktë së fundi mendohet me 3 mënyra. E para është thjesht mund të jap një glomurulopati, e cila mund të jetë ose si për rezultat i inflamacionit të shprehur, por në disa raste kjo mund të jetë edhe si rezultat i amiloidozës renale, që vjen si komplikacion e artritit reumatoid, por në disa raste kjo mund të vijë edhe si rezultat i efektit nefrotoksik që paraqet qoftë metotroksati, qoftë antiinflamatorët që përdoren. Pra mund të jetë edhe nga mjekimi. Mandej, sistemi gastrointestinal nuk është i prekur në mënyrë të drejtë për së drejti, por ama është nga antiinflamatorët mund të shfaqet sëmundja ulceroze. Në shumë rrallë është parë që mund të vjetë një atrofi gastrike në pacient me artritit reumatoid dhe mund të shoqërohet me atë quhet anemia pernicioze, ku bëhet fjalë për antitrupat drejtuar kundrejt qelizave parietale, të cilët thithin hekur me vitaminën B12 dhe shoqërohet edhe me deficit të folateve të vitaminës B12. Mandej mund preket sistemi nervor periferik dhe preket sistemi nervor periferik shoqërohet në polineuropati, por kjo përsëri është si rezultat dhe prekjes së kolonës. Mandej mund të shoqërohet me elemente kutane, vaskulitike, që mund të jenë prekja e lëkurës, dhe në fund fare si rezultat i aktivitetit të sëmundjes, si rezultat i mjekimit me glukortikoid, me mjekimit me metotroksat, fillon dhe osteoporoza e kockave, e cila është dhe patologji e cila është e lidhur drejt për së drejti nga efekti i interleukinave që kanë mbi osteoblaste dhe osteoklasën e artritit reumatoid, por edhe si rezultat i mjekimeve që merren. Prandaj them gjithmonë që terapia në artritin reumatoid nuk është terapi uniplanshme, por është një terapi shumë planshme. Pra që nuk preket vetëm artikulacionet, por që duhet të vlerësohen gjithë organet. Nëse do ta mjekoni vetëm, do ishte shumë sukses vetëm me metotroksatin, pa shtuar një preparat tjetër të linjës së dyndimës, por në disa raste është i pa nevojë, është i pa efektshëm dhe shpeshherë shtojmë dhe një antiinflamator, shtojmë dhe glukortikoidin, mandej kur patologjia paraqet aktivitet, ne jemi detyruar të shtojmë dhe një mjekim biologjik nga mjekimet moderne siç fola më sipër, dhe përveç kësaj jemi detyruar të shtojmë dhe një gastroprotektor për të shtuar pastaj dhe mjekimin e osteoporozës dhe bëhet diçka shumë e madhe dhe shumë e mundimshme për pacientin. Prandaj sot në botë artriti reumatoid nuk mendohet si një sëmundje pazarar. Paraqet një kosto ekonomike, paraqet një kosto sociale. Është një pacient i cili do një trajtim që kur flasim për preparate biologjike që kanë një vlerë të konsiderueshme monetare, se vërtet metotroksati mund të jetë shumë i lirë, por mjekimi biologjik ka një vlerë monetare goxha të konsiderueshme, dhe përpost kësaj shkalla e invaliditetit është aq i madh sa që ka dhe pjesën e kostos sociale për familjen, edhe aktualisht shumë vende të botës konsiderojnë një barrë ekonomike goxha të madhe. Atëherë shikues të nderuar, do bëjmë ndërprerje të shkurtër dhe rikthehemi pjesën e dytë. Shikues të nderuar, kemi ardhur në këtë pjesë të dytë të emisionit. Në pjesën e parë u ndalëm tek përkufizimi i artritit reumatoid, cilat janë simptomatika që ai shfaq, prekja artikulare dhe prekja e gjithë organizmit. Në këtë pjesë e dytë do të flasim kryesisht për ndërlikimet që vijnë nga terapia, si dhe komplikacionet apo ndërlikimet që vijnë tek pacientët që krahas sëmundjes reumatizmale të artritit kanë edhe problematika tjera. Doktor, vijmë të pjesë e dytë, ndalemi konkretisht tek pjesa e të smurve, që krahas artritit reumatoid kanë edhe një patologji tjetër shoqëruese, mund të jetë kardiovaskulare, mund të jetë ndoshta diabeti ose një patologji tjetër. Si bëhet përshtatja e trajtimit? Në vërtet, kur pacienti është kompleks, atëherë gjë e parë që do mjekon ato patologji të cilët janë më të rëndësishme që rrezikojnë jetën. Kuptohet që nëse ne marrim një pacient i cili është hipertensiv, në bazë e mjekimit të jonë thash më sipër dohet metotroksati, dhe në këtë rast nuk do preferojmë përdorjen antiinflamatorët, por do preferojmë përdorjen analgjezikët. Nëse pacienti do ishte diabetik, kuptohet që grupi i glukortikoidëve do ishte i eliminuar. Por nëse glukortikoidi do ishte i domosdoshëm për këtë pacient, për shumë arsye, për shembull siç folëm se mund të jetë një morbus till që ka në bazë mjekimit të tij, atëherë do rishikohen dozat e mjekimit me antidiabetik dhe do rregullohet në varësi të mjekimit që do japim ne. Komplikacionet më të mëdha janë dhe vështirësia më e madhe në mjekimin e artritit reumatoid janë në pacientët të cilët paraqesin sëmundje renale, të cilët mos ata që janë sëmundje renale kronike, ku mjekimi është një sfidë shumë e madhe, për arsye sepse këta pacientë
nuk mund të mjekohen dot me imunosupresor, nuk mjekohen dot me antiinflamator, edhe me glukokortikoid jemi gjithmonë të kufizuar aq më tepër, nëse do ishte një sëmundje renale kronike në terren të diabetit, ku do ishte akoma dhe më avancuar për të problematika për të mjekuar. Ndërkohë, një sfidë tjetër paraqesin pacientët të cilët janë me insuficiencë kardiake, në të cilën antiinflamator janë totalisht kundërindikuar, për njëkohësisht mjekimi me troksat mundet që të është shumë i kufizuar me doza shumë të vogla. Sfida e tretë janë pacientët të cilët janë pacientë të cilët vojnë me sëmundje të mëlçisë të heparit, siç mund të jetë për shembull ata që janë hepatit B ose C, që pavarësisht se këta pacientë janë domethënë bartës të shëndetshëm, frika që pas mjekimit imunosupresor mundet që të reaktivizohet është shumë e madhe, por njëkohësisht ata pacientë të cilët janë me cirozë hepatike dhe me artrit, në të cilën mjekimi gati është i pamundur që të realizohet. Prandaj, aktualisht, artriti në këta pacient nuk është se del sekondar si patologji, po del si sekondar si linjë mjekimi, në krahasim me patologjitë e tjera të cilët janë më komplekse dhe janë më shumë jetë kërcënuese. Kuptohet që artriti reumatoid aktualisht është faktor risku për sëmundje kardiovaskulare, që nuk do të thotë që ne ta lëmë mënjan dhe mos ta mjekojmë. Por nuk mund të dalin përpara mjekimit insuficiencë kardiake që merr pacienti apo të një patologjie tjetër kardiake që mund të jetë gjithmonë më e madhe se sa patologjia artritike. Po. Përmendet në fillim doktor sa i përket terapisë që po themi është një terapi e zgjatur. Sa është po themi konkretisht si kohë zgjatje dhe cila është po themi historia e trajtimit? I duhet pacientit po themi si thua të bëj këto menaxhimet të bëj seansa pushimi ndoshta për të rifilluar nëse nuk ka përmirësim apo? E vërteta që shpeshherë pacientët mërziten sepse thotë është patologji shumë e gjatë. Në fakt kjo nuk ka të bëjë me mërzitje pacientit, se ka të bëjë kryesisht me një keq menaxhim që duhet të pranojmë edhe nga ne mjekët. Pse? Vërtet them që baza e mjekimit është metotroksati, por pacienti nuk ka pse të marrë në long stage për një kohë të gjatë mjekim antiinflamator dhe me kortizonik. Për arsye se sot ekzistojnë thash fal modernizimit të mjekimeve biologjike, që nuk kuptojmë. Nëpërmjet një mjekimi të suksesshëm të metotroksatit, mjekim biologjik ne mund të arrijmë shumë mirë emisionin e sëmundjes në një kohë shumë të shkurtër që nuk kuptojmë shkojë shkurtër 6 muaj deri 1 vit. Por mund të shkojë deri në 3 vite. Kështu që pacienti duhet të jetë i durueshëm, në mënyrë që dhe mjeku të jetë i suksesshëm në atë zgjedhje të cilën bën për ta vendosur pacientin në remision. Dhe në momentin që pacienti arrin remisionin, atëherë mund të shkëputet nga mjekimi. Shkëputen të gjithë medikamentet, por remisioni kupton që nëse ne kemi një suspekt që ka ngelur një sinovit sado i vogël, atë jepet doza shumë të vogla mbajtëse metotroksati që nuk merren javë për javë, por mund merren një herë në 10 ditë ose një herë në 15 ditë. Ideja është që ne të arrijmë remisionin sa më shpejt të sëmundjes, mos të japim mundësi që kjo sinovja, kjo cipa që të trashet dhe të vjetërsohet, se dhe mundësia e veprimit është shumë e pakët. Prandaj, thash më shumë është pjesa e durimit që do të paraqesë pacienti. Her pas here bëhen ato që quhen testet e inflamacionit për të dhënë njëkohësisht një sistem pikëzimi sipas DAS 25-s për të parë se sa aktivitet paraqet ky pacient. Nëse pacienti paraqitet pa aktivitet në remision, mjekimi mund të stopohet gjithmonë duke lënë doza mbajtëse të metotroksatit. Kjo është ideja në mënyrën se si mund të vazhdohet. Po, sa i përket historisë, doktor, po themi një pyetje tjetër do ishte pacienti po themi vijon terapinë për 6 muaj ose për 1 vit dhe vëren që nuk ka po themi ato simptomatika që i kishte më përpara, ka një qetësim po themi klinik. Duhet po themi si thua ndërprerja e mjekimit bëhet nga mjeku apo edhe ai mund ta ndërpres po themi edhe në mënyrë po themi personale. Shumica e pacientëve ndihen mirë dhe ndërpresin vetë. Thash, mjekimi është kosto ekonomike, nuk diskutohet, por normalisht mjeko duhet ndërpritet sipas një gjykimi mjekësor, sepse shpeshherë çfarë ndodh? Pas ndërpresës mjekimit, pacienti patologjia bën rebound, për rikthim të gjendjes dhe pacienti ndihet shumë herë më keq. Prandaj është mjeku reumatolog ai që vendos në bazë të vlerësimit klinik dhe vlerësimit të aktivitetit të sëmundjes për momentin në cilin duhet ndërprer mjekimi. Dhe përmend edhe më lart që ndërprerja e mjekimit do të thotë që ti bën switch largim të gjithë preparateve, por gjithmonë mban një dozë minimale metotroksati që të luftohet ai sinovit i cili persiston apo që ngelet. Kjo është ideja përsa e përket mjekimit. Nuk ka për të mërzitur nëse ka pacientë cilët mjekohen prej 3 vitesh, 5 vitesh, 10 vite dhe 15 vite mjekim me metotroksat dhe pa pasur një lloj efekti ansor, duke qenë të kujdesshëm, kontrollojnë her pas here hemogramën, transaminazën dhe azotemin kreatinemin. Doktor, një pyetje të fundit me qenë se jemi dhe në fund të minutazhit. Në fakt një pyetje po themi më tepër që përfshin sferën e sëmundjeve reumatizmale. Në gjuhën e popullit thuhet po themi
që ndryshimet klimaterike ndikojnë edhe në këtë ndjesinë se si e ndjejnë, po themi, shtypin apo presionin në kyçe. Sa e vërtetë është kjo? Ideja këtu është e lidhur kryesisht për ato që quhen osteoartritet ose reumatizmat e moshave të mëdha, artrozat. Duke qenë sepse edhe aty ka një farë inflamacioni, nuk është se është kot, prandaj përdoret dhe mjekimi me glukortikoide antiinflamatorë dhe në këto forma. Por duke qenë se aty ka inflamacion, baroreceptorët janë shumë herë të ndjeshëm dhe ndryshimet barometrike që ndodhin shoqërohen me këtë dhimbje. Në artritin reumatoid nuk është se kjo ka një lidhje të drejtë për drejtë që ndryshimet atmosferike shtojnë dhimbje të kyçe, por e vërteta është që dhe artriti reumatoid duke ecur dhe në ecuri gjithmonë dëmton kërcit dhe favorizon daljen e artrozave. Dhe në fundit nëse një artrit ka ecuri dhe nuk mjekohet dhe në disa raste kur mjekohet shumë mirë prapë ecuria është drejt artrozës, çon drejt ankilozës. Dhe në këtë rast rezultati i artrozave që zhvillohen, baroreceptorët janë më të ndjeshëm, ku drejt ndryshimeve atmosferike dhimbja ndihet akoma dhe më e madhe. Doktor, faleminderit që ishit me ne. Faleminderit për ftesën. Shikues të nderuar, kemi ardhur në fund të këtij emisioni të sotëm, duke falendëruar që na ndoqët, shihemi në emisionin e ardhshëm. Deri atëherë, mirupafshim.